Njëjtin model të ligjit do ta ketë Kosova njëkohësisht edhe Shqipëria. Çfarë do bëjë ky ligj? Ligji është që përfundimisht bie ligji që do të caktohet lokacioni ku ka të drejtë të ndërtohet në xhami apo në kish. Do të vijë një ligj ku kleriki si katolik dhe musliman do të bëhet me pagë shtetërore. Do të vijë një ligj që literatura cila gjendet mbrapa këtyre, se kemi problemin të literatura cila mshifet mbrapa këtyre njerëzve, do të bjetë një vendim në kuadrë të Ministrisë Arsimit, cilat literatur lejohet për të lezuar në kuadrë të komunitetit musliman dhe ato katolik. Andaj, është e nevojshme dhe emergjente që të fokusohemi dhe të ndërtohet një ligj për fen, si në Shqipëri, po njëkohësisht edhe në Kosovë, sepse jemi me një fyt, i cili fyt ne do të na bastardoj me shumë grupe radikale nga lindja mesme dhe do të ballafaqohemi ne si Ballkan në... Ti po i quan investimet turke radikale? Po mund të jetë investimet e dyshimta. Shkak se si, moment kur preket... Mes dy shteteve. Shiko, çfarë provash kemi se ato para kur hyn në rrugë zyrtare, po flasim për një në nivelet më të larta. Nuk po flasim për organizma që mund të gjejnë në rrugë duke korruptuar, duke futur para diku në një lagje të largët atje në Tiranë dhe pastaj hajtë sinjalizojmë strukturat e sigurisë. Këtu jemi në Shiko, në duke prej ashtu edhe këtë xhami që është do të inaugurohet. Po. Duhet shteti të bëjë një hetim financiar. Në rast se është një investim financiar nga qeveria e Turqisë, jemi dakord. Është linia financiare, jo linia buxhetore, të cilat kanë nga Turqia në Shqipëri, po do t'i shohim edhe disa xhami tjera, të cilat janë ndërtuar në Shqipëri. Në çfarë vija buxhetore financiare janë? Tu po vjen presidenti, nuk po